Okej, në këtë podcast do të flasim për memet, në Instagram, TikTok, etc. Nga ato që kur i dëgjon të pëlqejnë aq shumë sa do doja ta kishe thënë vet. Duken të thjeshta, por s'është ashtu. Unë kam zgjedhur një adresë në Instagram me shumë të tillave në fakt që ka online, një vajzë që për mua ka diçka genuine në kuotat e saj kur ironizon fenomene apo dhe personazhe. Bën një jetë minimaliste, ajo është e ulur përballë meje dhe po pret pyetjen time të parë. Unë në fakt pres cila do të ishte një meme e saj apo batut për podcastin që unë bëj. Ose për gjendjen në cilën ndihesh tani. Në siklet, po s'ka që po jap batutën për podcastin. Mira Kazhani nuk gjen më personazhe, mori Anisa Kushtin. I sa autoroni. Shiko, personazhe ka plot. Ka po tani do të bëjmë. Po dua këta të vështirët, këta Anisat për shembull. Anisat duke më vështirë, po nuk jam. Po, me zi, thuaje që me zi e gjetëm një orar, një dit. E, tani do të them. Si është puna që me zi more lejet e ka jo puna që bënd ti jo, si ekonomiste, pas... logaritare, që farja aty? Ekonomiste. Ekonomiste. Da, rrisim që i pjatë. Jo, unë kure, mora, kure e kërkova lejen e mora shumë kollaj. Problemi im është ta kërkoj lejen. Më duket që për gjëra të tilla, okej, për mua janë të rëndësishme, por është punë edhe kështu e kam shumë sikret kërkoj leje. Për këto gjëra, kështu që them më mirë jo. Çfarë mendojnë ata në punë për memet e tua, për kuotat që bën ti batuta? Nuk shprehen, kështu që besoj pëlqejnë. Bën në punë? Por batuta me kolegen që e kam më të afër në punë dhe të tjerët, po e din që janë batuta xhie, po. Por batutën e ke organika, është kaq e natyrshme tek ty. I ngjan dikujt në shtëpi e keni tradit, kështu flisni me ironi, jeni si familje? Unë i babait, i matë, nuk jeton më, a i ka qënë batuta gjë i madhë. Dhe kam, besoj të trashguar, është dhunti, nuk është se kam punuar unë për të bërë, kështë e di se qëfarë, besoj në gjaja ti, pas taj po, të gjithë jemi është dhe vla i madhë gjithashtu, edhe tjertë mundohen, por nuk arrin nivelin tonë. Por po, është... Kur nise ti shkruash gjëra që i thoje me njerëzit rëndom? Në fakt, unë kam filluar në Facebook, Instagrami ka qenë shumë i vonshëm. Normal, Instagrami doli më vonë, por... Unë të njohë në Instagram edhe ju referova. Po, tani jam vetëm pothuajse në Instagram, jam më në Facebook, kam filluar atje dhe thjesht shpreja ato që mendoja, punë sekondash, kam patur guximin që t'i shkruaj gjithmonë gjërat që më vinin ndërmend batutat, pastaj dhe inkurajimi njerëz vo, sa bukur shkruan, sa gallat edhe kështu vazhdoi, pastaj duke vazhduar me Instagramin. Kur hoqi dorë nga Facebooku? Vitet e fundit, nuk e di, më është bërë pak. Çfarë bezdisin Facebook, se mua asgjë nuk më pëlqen Facebook, po ti dua të di vetëm. Nuk e di. Nuk është më tërheqës, ka... nuk e di. Janë ca personazhe që mi rrotull aty. Është më komod Instagrami. Po, po, më bën përshtypje që, edhe e thash dhe pak, është, unë e di shumë mirë këtë, që ti Instagramin e ke vërtet një hobi. Pra, ku në fakt, në kohën e influencerve, në kohën e njerëzve që kanë fuqin e fjallës të duhur, humorin fin, kjo mund të shëndrohet edhe në biznes, kjo mund të kthehet edhe në para. Ti nga ana tjetër ke një punë me një rrog normale, ke një jetë shumë minimaliste, e tregon edhe me batutat e tua, kur tallesh me faktin që je në shtëpi në pikun e vapës dhe nuk je me pushime. Se unë nuk fitoj nga Instagrami, ndoshta se nuk di si të fitoj nga Instagrami, nuk, por nuk është qëllimi im, absolutisht. Ato që vajzat ose influencers që përmende kanë mënyrë jetese, kanë zgjedhur atë mënyrë për të jetuar, unë kam një tjetër gjë me të cilën jetoj. Nuk do hyj muhabeti sa kënaqur jam etj etj, është tjetër çështje, por Instagram për mua është argëtim. Dhe pastaj sigurisht mesazhet që më vijnë nga njerëzit që më komplimentojnë, patjetër që më bëjnë shumë qefin. Kam patur dhe raste shumë të vogla që është kthyer pastaj në përfitim monetar po flasim, por që nuk është qëllimi im. Nëse do ketë propozime, patjetër që unë do i pranoj, por jo për ta kthyer, domethënë mënyrën time të jetesës vetëm nëpërmjet asaj, është s'besoj se do e bëj ndonjëherë. Çfarë mendon për ata që e bëjnë këtë gjë dhe e kanë? Bravo ju qoftë, absolutisht i kam zili për mirë. Bravo ju qoftë. Mua më duket sfilitse, ndoshta sepse unë mendoj që për të përfituar monetarisht nga Instagrami ose rrjetet sociale të duhet dhe prezencë fizike, me video, me foto dhe unë këtë nuk e bëj dot. Ata e bëjnë, i kam zili nga kjo anë. Për mua është lodhi ajo, për mua. Çfarë reklamash për shembull të çuditshmet kanë kërkuar ty që i ke refuzuar? Reklamat çuditshme për produktet që ofron, që t'ju bëj reklamë duken çuditshme sepse nuk më përshtaten, po nuk dhe i përmend se. Po mirë, mos thuaj markën, mos thuaj produktin. Po jo,
Gjëja më e çuditshme, për shembull, un jam adhuruese e kafes. Domethënë un zgjohem, ngrysem, dua vetëm të pi kafe. Më kanë ardhur propozime për të bërë reklama, por me ca propozime që më vjen keq ta them, po që është arake. Domethënë të t'japim kaq kapsula kafe për reklamë, okay, blej vetë, nuk është problem. Ose pastaj por gjëja më që është arake duke më njohur, gjithë Instagrami im është për produktet e kujdesit të fytyrës, të skin care, routines. E kam bërë një herë dhe nuk besoj se do e bëj më, nuk më përshtatej fare, ishte komplet jashtë profilit tim. Kjo, ndoshta ka qenë, duke më njohur çfarë tip jam, gjithsesi vazhdojmë vetëm këto vëmë vinë. Nuk e kam parë këtë, po si e bërë këtë reklamën e skin care? Lere, mos t'i këthemi. E bëra me shumë, okej, okay, u përpoqa me atë djalin që folëm, mundohu tha ai, nuk është ndonjë gjë shumë e madhe. Unë jam munduar, po unë e di ça djers vetëm për të bërë atë videon, si ta aplikoni gjë më qesharaker, si ta aplikoni një krem, si të tani që mendoj jam penduar që e kam bërë. Si të vinë ty batutat? Për shembull, sheh diçka dhe e thuar moment dhe shkon dhe e shkruan? Jo gjithmonë, sepse ndonjëherë dhe duhet ta përpunoj se sidomos me fenomenet që ndodhin, kam filluar të jem pak e kujdesshme, sepse duke u shtuar ndjekësit, është një përgjegjësi që merr përsipër për atë që do thuash. Bravo. Kështu që, okay, mund të kem gabuar me raste, nuk ma ka thënë njëri, do shpresoja shumë që nëse kam gabuar, ma kishin thënë, por batuta më vjen në sekond, ato që janë thjesht gallat, për të qeshur i hedh dhe pa u menduar shumë se nuk do prekin kënd, më kupton. Është prekur ndonjë personazh nga ty? Nuk është e merr shumë emra. Ti në përgjithësi trajton fenomene, por më përpara dhe e ke bërë. Më përpara merresha, por duke filluar të më ndiqnin këta emra, thash, po. Kur të bën miq aty në Instagram, dhe mendimi im i parë është, erdhi që unë mos ta përmend më. Po ti mos bjerë atë kurt. Jo, por emrat nuk duhen përmendur në fakt. Okej, kur është thjesht për një batut, ironi e çastit nuk është problem, por pastaj kur mendoj që është ofenduese, unë nuk e di çfarë mund ta ofendoj tjetrin, mund ta pret në pika që mua më duken okej, okay, por ato janë ofenduese ose prekse, kështu që rezervohem. Shumë mirë, po më trego ndonjë personazh që është prekur edhe. Tani është rasti, për shembull, mund t'ia qetësosh shpirtin. Një herë është prekur, por nuk do e them emrin, jo. Por kam bërë një shkrim në Facebook ose në një portal, ndoshta ka qenë Anabel portali. Dhe po, kam përmendur shumë personazhe, njëri prej tyre nëpërmjet një miku më çoi mesazh, ishte ndjerë jo mirë me atë artikull. Nuk e di pse nuk ishte. Çfarë kishe thënë ti në artikull? Por nuk kisha thënë asnjë gjë, kush e di. Unë kisha ironizuar në fakt programin që ai drejtonte. A është prezantues? Po. Mund të jetë prezantuese. Po. Rast në kurthe. Dhe, okej, e hoqa pastaj, përderisa dikush më thotë që nuk ndihet mirë me atë që kam shkruar, absolutisht duhet. I ndjek këtë programin? Jo më. Prej sa kohësh? 4 vite. Që kemi shoqë bashkë këtu. Nuk i ndjek më, jo. Shpresova po ndiqi që të thuash diçka kryesore, në fakt sepse dua të hiqem sikur çfarë është kryesore se me televizorin ka privatizuar mami, s'ka shanse të shohim neve. Mami shikon telenovelat. Kështu që s'ka shanse, por se më përpara dhe kur e shija për të bërë një batut, jo se merja diçka. Unë mendoj që ka programe nga të cilat mund të marrësh në televizion. Vetëm se duhet shumë ti kërkosh, sepse hapësirën kryesore kanë zënë ato që për mua nuk përcjellin ndonjë vlerë. Edhe argëtim jo, nuk e di, ka më shumë banalitet, zënka, do me asgjë që mund të marrësh. Ti do ishe një njeri shumë i mirë, një kritike shumë e mirë e emisioneve televizive apo edhe të medias online? Mund të isha, por jo për ballë kamerave, sikleti i më i madhë. Tani, mua më pëlqejnë shumë nga batutat e tua, po do gjej këtu një nga më të bukura që më ka pëlqyer dhe dua ta lexoj dhe djemve të Baraga Production që i kam këtu tani. Dhe një nga të shumtat që mua më tërheqin, po me këtë nuk di sa shumë kam qeshur dhe ua kam dërguar shumë njerëzve. Mami dëgjoi këtë lajmin që një të moshuare i është zbrazur llogaria bankare nga banka dhe më tha prap, për të dytën herë brenda vitit, të tërhiqja lekët që kisha në bankë dhe t'i mbaja në shtëpi. Për të dytën herë brenda vitit, e qetësova duke i thënë që këto skenare s'ka shanse të më ndodhin mua. Ha, vazhdo në mendonë se kam lekë në bankë. Qa Emil? Mil?
Ka që një për aksaj ndaj me luftën në Ukrajinë, po që e ngjasojnë si meme. Po. Okay. Po ka ndodhë vërtet? Vërtet mami e thoshte këtë? E ka thënë, po tani, pastaj vazhdimi është imi, por po. E ka thënë. Po vazhdimi që vazhdonë me ndonë se unë kam lenë këtë bankë, sa e mirë. Mendojmë pozitivisht, mamat, për fëmijët. Si e ke raportin ti me parat? Apo që raport të kesh me? Me mamin, po, pa tjetër. Kam një raport shumë të ngushtë. Jo, e kisha për parat. Për kë? Për parat. Raport shumë të kesh, pa tjetër. Nuk, ok, s'kam aq shumë sa ti shpenzoja të gjitha, por aq sa kam ditë i shpenzoj mirë. Nuk bëj shpenzimet e të shmëndura, që është e vërteta, por nuk e di, nuk... Edhe këtu them që i ngjajti mati, dhe ati nuk i rrinte para ja në dorë. Thoshte kam një vrim në dorë, thoshte ai më ikën. Komplet si ti duke shi ngja. Shiko, ti jeton vetëm me mamin tani? Dhe me vllajin Binjak. Po, flasim pak për mamin. Po, pa tjetë, për vllajin njërë tjetë. 36 vjeç, mund ta themi moshën? Po, pa s'ka problem për ty, se ti nuk e kështu kompleksesh. Jo, fare. Që ku nuk bën reklama kremrash, nuk e as këtë kompleks. Nuk është problem fare. Mami, do donte që ti t'jetoje vetëm, apo është shumë e lumtur që e ka gocën në shpirë? Vetëm jo. Vetëm e martuar, po, do donte, pa tjetër. Edhe pse nuk më ngacmon, më ka shumë kohë që nuk më bezdis fare, të them të drejtën. Por që vetëm kur e përmend ndonjëherë që do doja të jetoja sikur një kohë, vetëm fare, smuret, mos më smur, thot. Kam një raport shumë të veçantë, është bërë më i veçantë me kalimin e kohës. Unë kam qenë shumë e lidhur me Timat dhe shumë e lidhur. Do të thënë aq e lidhur sa kur lija për të dalë me shoqërinë, nëse ai më thoshte do dalim bashkë, anulloja me shoqërinë dhe dilja me të. Dhe pas humbjes së tij, pastaj bashkë bashkë jam lidhur shumë me mamin. Dhe kam kuptuar rëndësinë, domethënë si thua, të prindit tjetër, se kur je, un kam qenë 22 vjeç kur imat është ndarë nga jeta. Jo se nuk, pa tjetër që e doja mamin, por isha shumë e lidhur me Timat, më vonë pastaj pash, wow, dale se është, duhet i kushtoj shumë rëndësi edhe mamit, edhe besoj që e kam bërë mirë detyrën, nëse mund ta quaj detyrë si vajzë. Po, detyrë kemi ndaj prindërve. E kanë thënë mirë ata që Zoti nuk mund të ishte kudo dhe për këtë zgjodhi nanat. Okej, po. Çfarë do mendonte mami kur të shikoi të lërë një telenovel për shumë për të parë këtë podcast me ty e bën? U interesua në fakt në çfarë televizioni do ishte dhe u qetësua kur i thash nuk është në televizion. Dhe do e shoh. Tani do e shoh kush e di sa herë, duke qenë se do jetë në YouTube apo ku do jetë? Në YouTube. Mami, në YouTube, është... në Spotify, ku do jetë? Kudo, po Spotify nuk e ngjet ajo, kështu që do se do shoh në YouTube. Jo, e thash për të tjerë. Okej. Okay. Ajo është më shtyn për këto gjërat. Në fakt, shko kur të ftojnë, unë nuk para shkoj në për televizion e njëra si bëhet fjalësh. Jam shumë rrallë që të dalë në televizion. Ajo më thotë, po pse jo, të keqen mami, qa ka të keqet, je shumë mirë, duke shumë mirë. Më shtyn për këto. Po. Është e vërtet, prindrit tanë në përgjithësi janë nxitës, po, e kanë dashur edhe të mitë, e kanë dashur jetën publike, nuk është se janë trëmbur ndonjëherë, por nuk e din që nuk është gjithmonë aq e bukur. Mua s'më zhdukur e bukur. Do, ëndra ime ka qenë gjithmonë vetëm radioja. Radioja më pëlqen, duket shumë komode. Po bëj radio. Po të më ofrojnë e bëj patjetër radion. Nuk di si ta kërkoj, se më thon shumë që shko vetë kërkoje, nuk e di. E po çfarë mendon për këtë shprehje? Ti shko vetë kërkoje. Kërkoje se s'ta fal kush asgjë. Po, nuk e mirë ndoshta e kanë ka ca shprehje klishe që thuhen lart e poshtë, jo ta them atë që s'më pëlqen fare. Është kjo që thon self-made, un jam, domethënë, kam arritur këtu ku jam vetëm dhe kjo është ka shprehje mos mirënjohëse mendoj unë. Në fakt, sepse gjithmonë për çdo gjë që arrim kemi patur dikë që na ka mbështetur, sikur qoftë me një fjalë. Patjetër që dhe të tjerë dhe financiarisht, bashkëpunëtor dhe kjo më duket shpreha më mos mirënjohëse dhe nuk e di pse përdorin kaq shumë. Pëlqeu kjo, madje edhe ata që na pengojnë gjatë rrugës, edhe ata na kanë ndihmuar se ndonjëherë ai nati të shtyn më shumë të realizosh gjërat edhe pak nerv. Ëh? Si ata që të mbështesin me pozitivizëm dhe ata që ndoshta nuk e duan suksesin tënd dhe ata të ndihmojnë, se të bëjnë të cësh para. Faleminderit dhe aty. Ti je pjesa e bukur e Instagramit, ajo që të bën të qeshesh, të reflektosh për fenomenet përmes buzëqeshjes, përmes ironisë tënde. Po nga ana tjetër, jeta online, TikTok, Instagram, Facebook, nuk ka rëndësi që si e më, është edhe shumë toksike. Ka shumë bullizëm. Është vendi ku bëhet gjyqi publik, është ka shumë helm.
adoleshentët janë sot shumë të rrezikuar se ju sidomos TikTok flitet me një gjuhë shumë të rëndë. Hapen faqe anonime që linçohen dhe vërtet TikTok është shumë toksik. Ajo që kam vënë nga TikTok është që aty të del përpara çfarëdo lloj gjëje, nëse në Instagram duhet përgjithsisht të ndjekësh dhe pastaj të ushqesh me postimet, aty të del para çfarë do lloj gjëje dhe më habit fakti që ka njerëz, unë s'dua të ofendoj askënd, por pa nivel, të pa shkolluar, që dalin ato që quhen live dhe nuk jo thjesht fjalori, por ajo çfarë përcjellin, një boshllëk i madh, del sikur u mësojmë fëmijëve që shkolla nuk vlen asgjë, i pasur mund të bëhesh nga TikToku, edhe pse ajo pasuria asnjë vit nuk do zgjasë, domethënë kjo është një fam falso. Sepse është edhe zgjat tani sa shumë, po sa vlerë ka një pasuri absolutisht në atë lloj gjendje shpirtërore dhe psikologjike dhe mendore. Po fëmijët dhe adoleshentët sot, domethënë nëse i sheh edhe në shkollë, sepse po të hysh në TikTok të shohësh ta personazhe që hyn live dhe të shohësh ata që i ndjekin janë fëmijë që janë ndërkohë janë në mësim dhe janë në një live TikToku që pa vlerë, ajo pa vlerë apo që të bën keq, të bën dëm. Do me thënë, është për të shqetësuar për të ardhme në këti vëndi realisht. Jo, të gjithë botës, gjithë bota. Po, pa me qënë se jetojmë në Shqipëri, pa tjetër gjithë botës, sepse këtu vinë trendet që të kanë kaluar në botë, vinë këtu, pas taj absolutisht po. Unë këture ju them Luanët e Tastierës. Aty e shumë i fort të shkruash, po. Edhe i fshehur pas një profili falco. Po, për... Qëfar me ndonë ti? Për? Do t'ju vi fundi, se ne do njerë temi, do vi një moment që do ndaloj, po s'po ndalon, po në fakt po rritet, më agresive po bëhet, më e vështirë po bëhet. Unë besoj dhe shpresoj që do i vi fundi, por kam frikë se do vi fundi i kësaj gjëje, do dalë diçka edhe më e keqe, kështu që... Si e shpjegon që në përgjithësinë, dhe ka studime tashmë që janë bërë, që në rritet sociale, një lajm i mirë, apo diçka e mirë, okej, merë likes, merë pëlqime, po asë njëherë sa një gjë që ndjel urrejtje, që shkakton urrejtje, që shkakton nerv. Unë besoj që ka të bëjë me faktin që njerëzit që në fëmijëri nuk kanë diku ku të shprehen, diku ku të nxjerrin mërzin, nervin, të gjitha, i akumulojnë dhe sa gjejnë gjëra të tilla, o burra të shajm, të gjykojmë. Është për të ardhur keq, është mbledh i akumuluar i gjithë, domethënë ne jemi një popull, shoqëria jonë, pa psikolog. Ne kemi nevojë për psikolog të gjithë, domethënë nga më i vogli drejt tek më i madhi, sepse ne e quajmë ende turp, e quajmë ende diçka shumë të rëndë nëse dikush thotë po shkoj tek psikologu, por nuk e di, ne duket sikur as nuk shprehemi as me njëri tjetrin, me miqt, mbajmë gjëra rezerv. Nuk e di, është një helm që akumulojmë nga diçka, vjen rritet dhe pastaj të del ky rasti i ndodhive që pastaj shandi kë që e di që nuk do të kthehet, e di që nuk ka çfarë të bëj. Thjesht shpresh aty me mlefe dhe nuk e di si ndihen më pas. Nëse ndihen mirë, unë them, okay, nëse ndihen më mirë, vazhdojnë ta bëjnë, nuk është problem. Si reagon ti nëse dikush të shan? Flet keq. Ti afus kot sepse nuk kam patur në një rast shumë rrallë, thjesht i kam lexuar, i kam fshirë si mesazhe, as nuk kam kthyer përgjigje. Nuk u jap rëndësi kaq. Por nuk jam shumë dakord me këtë pjesën, ka shumë personazhe që pastaj i rilinçojnë marrin atë mesazhin që u kanë çuar e pastaj e postojnë te profili i tyre, ja çam tha, ja si u përgjigja. Kjo është i japësh rëndësi pastaj mendoj unë atij personit negativ. Por është vërtet që është mbushur, rrjetet sociale janë mbushur me njerëz të tillë. Nuk di ta shpjegoj, si jam psikologe. Ankoheshin për picat edhe për ushqimet që postonin. Ato janë lule, bukuri. Ajo janë gjëja më e mirë. Thjesht hapin orekën. Po. Unë shoh shumë algoritmet e Instagramit tim, Anisa janë me interior design se më pëlqejnë shumë. Me gatime edhe me mediat e huaja. Edhe mediat, me gatimet e janë shtuar shumë pas një periudhe që duhet kujdesesha për mamin për një problem shëndetësor që ka kaluar. Dhe nga që kërkoja çfarë të gatuaja, s'kisha ide fare, atëherë kuptova mamin që thoshte, më thoni çfarë të gatuaj, se nuk e di. Po, shqetësimi nënave tona gjithmonë. Që algoritmi tani është bërë vetëm gatime, se tani duhet ta heqim jo boll. Çfarë i gatove mami gjatë asaj kohe? Nga të gjitha. Kam qenë e stresuar në kuptimin, lexoja çfarë i bën mirë, çfarë i bën keq, ajo kaloi dy ndërhyrje kirurgjikale, çfarë është mirë për plagën, çfarë jo. Si është tani? Lavdi Zotit është shumë më mirë. Dhe më kemi kaluar dy vite të vështira, ky vit akoma dhe më i vështirë, me probleme që asë më merrte mendja që do ndodhnin.
por është ajo diagnostikua me tumor në gji, vitin e kaluar në prill, pastaj në këtë vit bëri ndërhyrjen dhe gjërat nuk shkuan ashtu siç. Në vetvete ndërhyrja shkoi mirë, fal Zotit, biopsia fal Zotit doli shumë mirë, por problemet që pati me plagën ishin pastaj të vështira. Unë them që për mua kanë qenë traume vërtet, domethënë, por sepse më desh pastaj të kujdesesha vet për ta mjekuar. E ke mjekuar vet mamën? Nuk kisha. Arriti një fazë që duhej vet. Një miku im që më ndihmoi që ishte mjek kirurg, bëria sa mundej, pastaj do të largohej dhe pastaj më la mua. Flisja me të, më thoshte bravo, je bër doktoresh. Jam krenare për ty. Ua. Jo, nuk kam, shiko. Nuk është heroizëm absolutisht, domethënë kam bërë çfarë duhet bëja. Patjetër, po ndoshta do pak kuraj ose edhe do dhe pak ekspertizë. Nuk është se le bëhesh infermier. Mora sigurisht në një fazë që mund ta merr ja unë si amatore fushës sepse përndryshe. Por po, ok, jam pak krenare për vetë. Duhet jesh edhe kush e di sa është mami jot për ty. Besoj që po. Jemi dhe ne që po dëgjojmë tani. Faleminderit. Vëllai, çfarë roli kishte gjatë kësaj kohe? Më suportonte. Forca. Ai kishte më shumë frikë për shembull. Të tërhequr. Ai më shifte kështu si larg nga të plagën, por nja dy herë u ofrua dhe ta bënte, po unë kisha merak pasaj, u bëra kështu, jo, zë prej këtë asgjë, ri larg, sepse kisha problemin e infektimin, gjëra të tilla. Çunat janë, vjen, burrat janë frikacak. Absolutisht po. Ja, sidomos më shumë tek vetja ndoshta. Se u jemi bindur me shekuj. Sikur ta dini. Sidomos për probleme shëndetësore tek vetja janë shumë kanë vënë që janë shumë frikacak, po, si çfarë kanë ndodhur. Nuk e përballojnë 37.1 temperaturën. Po. Si është ti të ardhmen tënde në Shqipëri? Nuk e di, nuk jam më përpara bëja plane gjoja për veten, por kur e pash jas nuk ecnin fare lere para tash. Mos u mundo. Çfarë planesh për shkakun ke bër? Po kur isha më e re do mbaroj shkollën, do punoj në një zyrë të madhe, do jem nga ato vajzat që rrim me takë, mbajnë dosjen edhe pse takat unë i kam urryer gjithmonë. Nuk e di pse mendoja këtë për veten. Po, kam veshur atletë. Nuk e di, mendoja veten një zyrtare e lartë. Ndoshta kisha shembullin prapë të prindërve të mi, ata kanë punuar të dy ekonomist dhe kanë qenë në disi në pozita, po them, në pozitë, por nuk jam fare e tillë. Unë dua një jetë të qetë, që është e vërteta. Jashtë fokusit publik, po e po, nuk e di, dhe kur jam në ambientin që janë me shumë njerëz, unë zgjedh ata njerëzit e mi dhe të rriqem pak, nuk jam, jam ajo që si që thuhet introverte. Introverte, po pse e pranove podcastin me mua? E di si e pranova, sa po më the, thash po, nëse do e mendoja, do thuja jo. Në një bot ku ambicia është, ndoshta, mesazhi më i marketuar, një njëri që thotë që nuk ka shumë ambicie dhe do një jetë e qetë, mua më duket brillant. Të dashur një jetë e qetë, ndoshta është ambicie më vete në këto kohë ku jetojmë. Është jetë shumë antitodi. Sa zgjohesh, po, sa zgjohesh është vetëm stres. Kështu që, pse jo. E di se imagjinoj unë për shumë vonë dhe me siguri ndoshta s'do bëhet. Të kem një këndë timin atje që të qohem kur të dua, jo se jam gjumashe, absolutisht, po dua ta marr pak jetën me ritmin tim ndonjëherë. Të kem një kompjuter dhe të shkruaj. Ide shumë e mirë. Unë këtu do jem duke bërë podcaste, kështu që edhe për librin tënd. Flasim prapë. Politika? Ja, po. E ndjek politikën? Sepse të shoh që politika dhe po se ndoj që të ndjek ajo, nuk është në një... se është pjesë e jetës, do më thënë, gjdo vendim që merë politika në ndikon një jetë, kështu që... Por jo që të merem në mënyrë aktive, pas ta jo, absolutisht. Voton? Kam ja 2-3 vite që jo. Njerë në 2 vjetë ka bëhen zgjedi, o lokale o të parlamentare. Do më thënë, 2 palë zgjedje që jo. Një për një vendore dhe tjetra e përgjithshme, jo, nuk kam votuar. Do vazhdosh mos votosh? Të shojmë. Nuk e di, ka umbër... Jo se... Elektorati gri elektorati gri, po shumë gri. Shumë gri. Nuk e di. Duhet dalin figurat e reja, ndoshta që... Me gjithë të unë jam e shgënyur dhe nga figurat e reja. Shiko, kush doj që del, gjithë se si është... Nuk e di pse ka një lidhje që përfundon prap të gata të vjetrit. Ti ke një raport të veçant me kishën? Absolutisht po. Në përvojën tënde jetësore, Anisa, çfarë transformimi të bën të jesh një besimtar? Atëherë unë do them si jam bërë besimtar edhe ndoshta pastaj nga kjo kuptohet. Se unë kam shkuar në kishë me zor që e vogël, domethënë. Ishte ime motër dhe im vllapo ime motër ka qenë goxha
aktive. Dhe ajo na merrte që fëmijë dhe sigurisht kisha dëgjuar, po nuk e di, për mua kthye pastaj u rebelova jo ndaj Zotit, realisht, po ndaj këtyre njerëzve që të merrni me zor, diçka që nuk e doje. Duhet të thoje ca gjëra që ti as ishe fëmijë, as nuk i mendoj, as nuk doje ti thoje dhe ishte edhe u shkputa për shumë kohë dhe isha ajo ateistja që pastaj kur nuk shkonte diçka mirë lutesha Zotit kështu në fshehtësi. Po isha ateiste. Edhe por un kam besuar në ditën që i mat ka humbur jetën. Domethënë ai ka bërë radioterapi para, e ka kapur smundjen shumë vonë, ose u diagnostikua nga mjekët shumë me vonesë, dhe vllai im i madh e shoqëronte atëherë që bënte rrezet në spital, dhe mbaj mend që një ditë janë kthyer dhe ka shoqëruar ti madh në shtëpi, dhe o më ka thënë, ajde pim një kafe, ose unë kam qenë kafe dhe prisja, më shumë mundësi kjo dyta, dhe më thot, a ishte besimtar për shumë vitesh, edhe më thot, si mund të mendosh që jeta e babait ton, një jetë me sakrifica, a ishte njëri shumë punëtor, karizmatik, njëri i urt, i mençur, këshillon dhe të tjerët, ka qenë një shembull realisht, dhe si mund të mendosh tha që përfundon me kaq. Ai më dha dhe mesazhin që babai po vdiste, sepse unë isha 22 vjeç, po nuk e di pse nuk e kuptova asnjëherë çfarë ndodhi. Realisht, nuk e di, ndoshta ka qenë mbrojtja e Zotit në mendjen time, personi më i dashur, po humbiste jetën, po se kam kuptuar asnjë moment. Do të thënë, e kisha parasysh faktin, por realisht mendja ime nuk e cekte. Edhe unë mbaj mend vetëm që kam qartë në fakt, nuk është se i kam dhënë një përgjigje që ke të drejtë, se vetëm kam qartë dhe ai ka qartë. Edhe okay. Nuk e di sa kohë ka kaluar pastaj derisa më falni. Derisa i mat humbi jetën, vllai im nuk ka qenë atë ditë, ka qenë në Gjermani për një internship, nuk e di edhe ka ardhur, kur ka ardhur ka gjetur pa jetë. Dhe mbaj mend vetëm që më ka përqafuar dhe më ka thënë Zoti është në kontroll. Edhe ai ka qenë momenti për mua. Domethënë, un kam besuar dhe besoj sot në një Zot që është në kontroll të gjërave që më ndodhin, që ndodhin në përgjithësi. Që në jetë do të ketë nga të gjitha. Domethënë, ka një Zot, kush beson që ka një Zot, beson që ka dhe një djall, ka do ndodhin gjërat negative të gjitha. Por un kapem fort tek ky Zot që dhe tek premtimet që lexoj në Bibël gjithmonë. E besoj fuqishëm dhe besimi në të më ka bërë pastaj të shoh dhe mrekulli. Unë besoj që shërimi i mamas time është mrekulli e tij. Jam mirënjohës ndaj mjekëve absolutisht, ndaj gjithë njerëzve që na kanë mbështetur në këtë periudhë absolutisht, sepse shumë herë kur thua e shëroi Zoti, bëri mrekulli Zotit, njerëzit të kundërvijnë dhe thon po shiko se ishte mjeku ai që të shëroi, ishin terapi, absolutisht po, por Zoti ka bërë që të mjeku të ketë aftësitë që ka, të kujdesej, të gjeni mjekun që gjetëm, që vajta të gjej kurajon dhe forcën që ti mjekoj ishte terapia të ishte e vërtetë. Në spital kur i mat mjekoj, terapia me zgjeje atyre. Në ato vite tani është shumë kolla e gjen. Domethënë, dhe unë besoj që këto janë vepra të Zotit, ai ka përdor njerëz për të arritur gjërat e mira dhe të mrekullueshme. Çfarë mendon për martesën? Po shumë mirë ata që janë martuar, mirë kanë bërë. Po diun. E ke në plan? Në apo plan jo, nëse e ka në plan Zoti. Po, nëse e ka i në plan. Unë s'kam asnjë plan, jo, për momentin, por nëse e kam plan. Nuk ke një shok? Jo. Sa e trisht. Jo, nuk kam. Jo, nuk mendoj fare që është e trisht, pse? Mund të jetë e trisht duke patur një shok që të trishton? Po, absolutisht. Kështu që jo, nuk kam. Jam okay. Për momentin jam shumë okay. Ke rënë të paktën një herë në dashuri kështu kokë këmb? I s'do të flasësh. Okay, po, ka ndodhur, po. Po çfarë do themi për këtë? Pjedi, se cili e jeton mënyrën e vetë dashurin. Dashuria, pra, interesante mbetet. Nuk del nga moda, thonë, dhe këta që shpjegojnë po algoritmen dhe teknologjinë që na çmendën, na lajfitur. Që lidhe kanë këta me dashurin, për shembull? Po thonë që algoritmet do shpikin këtë, do shpikin atë, po dashurin jo. Dashurin na e kanë lënë njerëzve. U lavdi Zotit.